Përshëndetje të dashur miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri në C++, i cili është një mësim në vazhdim e mësimeve të playlistës në C++. Siç edhe shihni, tema e sotme ka të bëjë me kapërcimin pa kusht, opsioni GOTO, e kombinuar kjo dhe me strukturat dhe me strukturën if else if. Një shembull tipik dhe një program që do bëjmë neve ku më së miri shfrytëzohet pikërisht kapërcimi pa kusht, opsioni GOTO, si dhe kjo kombinohet me strukturat if else if. Pra ky kapërcim, themi ne, kombinohet kjo procedurë realizohet duke kombinuar me strukturat if, me strukturën if else if. Apo me strukturat if else if, sepse ne nuk mund të kemi vetëm një strukturë, po disa struktura. Atëherë, pas se të kaloj në zhvillimin e programit, pa humbur kohë, unë do sqaroj një herë në fillim ç'është kapërcimi pa kusht. Kapërcimi pa kusht, për kapërcim pa kusht për një pjesë të programit në një pjesë tjetër, ose në fund të tij shfrytëzohet komanda GOTO. Kjo komandë në formën e saj të përgjithshme shkruhet kështu: go to A, ku A neve na paraqet atë që quhet label ose etiket. Pra A është labela e zgjedhur lirisht si identifikator. Përmes kësaj komande, kompjuterit i urdhërohet që pa kusht ta vazhdojë ekzekutimin e programit, duke kapërcyer të komanda para së cilës gjendet label A. Pra programi nuk mbaron, por ai përsëritet sepse neve kapërcejmë pa kusht nga një pjesë e programit në një pjesë tjetër, pikërisht tek identifikatori label A. Për ta kuptuar më mirë këtë gjë, ne do shikojmë pikërisht shembullin ton në compilerin dev C++. Ne nuk po shkruajmë në një program që nga fillimi për faktin e thjeshtë sepse këto janë trajtuar në mësimet e mëparshme dhe nuk do shkruhet më, direkt do kalojmë në zhvillimin e programit ton. Programi do zhvillohet pikërisht në int main. Këtu më sipër kemi bërë një koment në disa rreshta, pra po ta slash yll dhe yll slash, të gjitha këto ne mund të shkruajmë komente në disa rreshta, pra në më shumë se një rreshtë. Dhe në këtë koment kemi shkruar program për krahasimin e dy numrave çfarë do të futur nga tastiera, duke përdorur strukturën if else if dhe kapërcimin pa kusht GOTO. Një shembull tipik, siç do ta shohim më poshtë kur ta zhvillojmë, pra për dy numra çfarë do të futur nga tastiera, neve do zhvillojmë, do bëjmë programin duke kontrolluar të vlera nga tastiera. Atëherë gjë e parë që do bëjmë, do deklarojmë ato që quhen variabla, meqense kemi dy numra çfarëdo, unë këto variabla do deklaroj dy variabla A dhe B për shembull, të cilat i deklaroj të tipit double. Pra double, shkruaj tu double A presje B, pik presje. Gjithashtu mund deklaroj edhe një variabël tjetër të tipit karakter, e cila do të na duhet pikërisht për të ripërsëritur procedurat për krahasimin e dy numrave, pra si themi ne, për të ripërsëritur programin. Dhe kjo variabël që do të na shërbej pikërisht për këtë gjë është ne kemi një variabël tipit karakter dhe i vëm emrin x për shembull, char x pik presje. Pra kam deklaruar tre variabla. Pasi kam bërë këtë gjë, unë do të deklaroj një etiket që e deklaroj me emrin fillimi, dy pika. Në këtë mënyrë, fillimi këtu, në këtë mënyrë, etiketa që unë kam deklaruar është me emrin fillimi. Unë këtu mund të bëj edhe një koment, pra deklarimi i etiketës. Deklarimi i etiketës ose label, që i themi ndryshe, label. Pra kjo etiket, kjo etiket, ky label, themi ne, identifikon pjesën e fillimit të programit, pra aty ku fillon programi. Kështu që kaloj më poshtë dhe do zhvilloj programin tim. Çfarë do bëj? Unë do zhvilloj programin brenda, si themi ne, brenda në këtë etiket, pra brenda këtij identifikatori, themi ne, më poshtë do zhvilloj programin tim, i cili do të vijoj në fillim fare. Unë do të insert, do të afishoj disa njoftime nëpërmjet operatorit cout, dhe mund të themi fut vlerën e numrit, A, dy pika. Për output më të mirë
unë mund të ndaj vlerën e numrit A nga numri që të kontrolloj, që të fus nga tastiera, pra që vlerë e cili të kontrollohet nga tastiera. Kjo realizohet pikërisht me dy thonjza çift të ndara këto me një hapësirë. Ku kjo hapësirë, nihet si është një karakter, mund të themi, dhe është një karakter dhe përfaqësohet është karakter dhe përfaqëson tipin string të dhënave. Pra, një hapësirë përfaqëson tipin string të dhënave, pra është një karakter çfarëdo. Atëherë, nuk kaloj me endline më poshtë, po pik presje, sepse në të njëjtin rreshun do vendos vlerën dhe tu do vendos vlerën. Sin do kontrolloj vlerën e futjes nga tastiera, vlera e futur nga tastiera kontrollohet nëpërmjet operatorit sin A, sepse variabli ynë double është pikërisht A, pik presje. Të njëjtën gjë do bëhet edhe për B, që për variablin B, në mënyrë që mos të mbas kohë i jap një kopë, CTRL-C, shkoj më poshtë, CTRL-V. Fut vlerën e numrit B, tani ndryshoj emërtimin nga A në B dhe këtu sin B. Pra çfarë kam bërë? Kam bërë dy njoftime. Fut vlerën e numrit A nga tastiera dhe kontrolloj vlerën nga tastiera me anë të operatorit sin A, dhe fut vlerën e numrit B nga tastiera dhe kontrolloj futjen e vlerës nga tastiera të numrit B me anë të operatorit sin B. Pasi kam bërë këtë gjë, unë mund të kaloja dhe më poshtë, si out, endline për një output më të mirë, dhe do përdor ato që quhen strukturat, if else, ose strukturën krahasuese if e koordinuar kjo me else. Kur kemi degëzim të plot, ne përdorim if else. Dhe atëherë do përdor strukturën krahasuese if, shkoj këtu dhe krahasoj në qoftë se A-ja është më e madhe se B, unë këtu kam përdorur pikërisht operatorin relacional, pra krahasues A më e madhe se B, atëherë unë mund të them një njoftim. Mund të përdor ato klapa gjapërushe, kur unë kam vetëm një njoftim ose vetëm një veprim, themi një afishim apo një veprim, zakonisht këto nuk shnohen, por për korrektësi dhe për strukturë unë këto mund t'i shnoj. Nuk është se është gabim, kështu bile duhet bërë. Atëherë if A më e madhe se B, unë mund të them njoftimin si out, numri A i barabartë, dhe këtu kaloj për output më të mirë, numri A i barabartë me përsëri do vendos vlerën A nga tastiera, pra numri A është njoftim çfarëdo i barabartë, krijoj një hapësirë me vet A, variablin A, përsëri kaloj këtu më poshtë, është A-ja më e madhe se B, është më i madh se numri B i barabartë përsëri këtu mund të shkruajmë, të krijoj një hapësirë dhe afishojmë atë që quhet B. Kaloj një rresh më poshtë, endline. Në këtë rast, pra në qoftë se A është më e madh se B, atëherë numri A i barabartë me A është më i madh se numri B i barabartë me B. Këtu kemi bërë pjesën e parë në strukturën if. Meqense kemi një degëzim të plot, krahasim të plot të dy numrave, atëherë unë të përdor strukturën else. Else kundërshton pikërisht kushtin if. Tjetër, pra në qoftë se else, unë mund të thoshja else dhe përsëri brenda strukturës else unë mund të përdor një if. Else kundërshton ifin e parë, por brenda këtij else-i ton ne mund të përdorim përsëri struktura if. Atëherë unë mund të thoshja përsëri if, dhe në qoftë se A-ja është e barabartë me B, ne kemi parë operatorët relacional krahasues, shenja e barazimit ku përdor krahasimin, përdoret është dy baraz, A e barabartë me B, atëherë unë këtu mund të themi njoftim tjetër. Njoftimi është pikërisht ky si out, mund mos i përdor të klapa gjapërushe, pra nuk është se bën një gabim, si out, dhe mund të thoshja këtu numri
numri A është i barabartë me numrin B. Numri A është i barabartë me numrin B. Këtu duhet të ndosur dy thonjzat. Patjetër, gjë që na i tregon dhe vetë compileri, pra numri A është i barabartë me numrin B. Dhe përsëri këtu kalojmë një rresh më poshtë, pikë presje. If, else, if. Tani përsëri pas këtij if unë mund të përdor një kusht tjetër krahasues. Else, atëherë përsëri mund të thoshja këtu else. Dhe njëherë else dhe kalojmë më poshtë cout kut kushti i parë, numri A është më i madh se numri B, u kundërshtua nga else këtu, por dhe i cili pranon kushtin e dytë A barazë me B. Else këtu gjithashtu do kundërshtojë dy të parat, pra A barazë me B, i cili ndodhet pikërisht në brenda else-it të dytë, i cili kundërshton kushtin e parë. Pra, po ta vëmë re, A më e madhe se B dhe A barazë me B do të kundërshtohen pikërisht nga else që neve përdorim të poshtë. Else kut mund të thoshim këtu numri A-ja është i barabartë me numri B, këtu A-ja ishte më i madh se numri B, atëherë mund të thoshja numri A është kundërshton dy të parat. Pra, është dy kushtet e para është më i vogël se numri B. Është më i vogël se numri B. Dhe kaloj një rresh më poshtë. End line, pikë presje. Këtu kemi mbaruar pak a shumë programi për sa i përket krahasimin, por jo gjithë programin, sepse ne jemi brenda një etikete, apo jo, jemi brenda kësaj etikete. Në qoftë se unë dua që kjo procedurë të përsëritet, pra programit mos të mbyllet me njëherë, por kjo procedurë të përsëritet, për këtë arsye unë do përdor ato që quhen kapërcimin pa gusht. Dhe unë këtu mund të bëj edhe një komend. Komendet mund t'i bëj kështu: përsëritja e programit, përsëritja e procedurës së ekzekutimit të programit. Përsëritja e procedurës së ekzekutimit të programit, kalojmë më poshtë. Kjo më bëhet këtë gjë, komentun e bëj që të kemi ta kuptojmë më mirë kodin, pra kodin brenda në compilerin ton, pra ta kuptojmë më mirë programi, prandaj e kam bërë këtë koment dhe tani unë do zhvilloj pikërisht pjesën e programit që ku të përsëritet procedura krahasuese. Si do ta bëj këtë gjë? Shikojmë më poshtë. Atëherë, unë këtu mund të kaloj për shembull cout kut end line përsëri end line për të patur një hapësirë, një distancë nga një procedurë në tjetrën, pikë presje, dhe mund të them një njoftim cout kut, mund të shkruaj a të përsëritet procedura pikë pyetje. Nëse po, neve do shkruhet një p të vogël nga tastiera. Presje, nëse jo, nëse po, presje p, nëse jo, do shkruajmë një jetë të vogël nga tastiera. Kalojmë një rresh më poshtë, end line, pikë presje. Dhe në këtë mënyrë unë kam bërë të njoftim. Atëherë, gjë e parë që do bëj, këtë gjë do realizoj pikërisht nëpërmjet variablit të tipit karakter që deklaruam në fillim. Pra, char x, këtë deklaruam në fillim. Dhe unë do vendos pikërisht
do fut një vlerë nga tastiera. Them sin x, pikpresje, dhe për të vlerë që fus nga tastiera, që do jetë një variabël e tipit karakter, sepse ne këtu p-ja dhe j-ja janë karaktere çfarëdo. Për këtë arsye, meqenëse unë fus karaktere çfarëdo, variabëli e tipit karakter në këtë rast është x-i. Vlerën e x-it e kontrolloj nga tastiera. Atëherë, unë këtu përsëri të përdor një strukturë krahasuese. If dhe them x-i është, nëse x është e barabartë, nëse kemi variabël e tipit karakter, do përdor thonjza teke, nëse x është e barabartë me p, unë këtu mund të hap një klap gjaporushe dhe them kut mund të thoshe përsëritja e procedurës së ekzekutimit, ose thjesht përsëritje e ekzekutimit, endline, pikpresje, kaloj më poshtë për një output më të mirë, mund të thosh jakut, dhe disa vjet në prera. Kjo gjithnjë për të patur një afishim më të formatizuar, më të mirë, dhe këtu vendos disa vjet në prera. Po, është e qartë kjo gjë. Përsëri kalojmë një rresht më poshtë, endline, pikpresje. Por që të kemi përsëritje të ekzekutimit, ne duhet të shkojmë në fillim programit përsëri, dhe kjo gjë realizohet nëpërmjet komandës ose instruksionit goto. Atëherë, goto, ku do shkojmë? Do shkojmë te etiketa e fillimit. Fillimi, e cila është kështu. Atëherë do themi goto fillimi. Pikpresje, në rast të kundërt, pra në këtu mbarojmë, jemi brenda klafave gjaporushe të kushtit if, në rast të kundërt, do themi else. Pra përsëri do kemi degëzim të plot, if dhe else, dhe mund themi njoftimin si out, programi, pra else do kemi përsëri njoftimin, programi përfundon. Programi ka përfunduar. Përfundoi, ose ekzekutimi përfundoi, si do që ta themi, përfundoi. Kalojmë këtu, endline. Në qoftë se nuk vendos shkronjën p nga tastiera, programi përfundon. Pra, endline. Dhe në këtë mënyrë ne themi se kemi përfunduar komplet programin ton, duke përdorur qoftë etiketën, pra labels, fillimi, dhe kemi përdorur gjithashtu komandën goto. Goto dhe kjo etiket është koordinuar pikërisht me strukturat if, else, if, si dhe if, else. Ekzekutojmë programin dhe shikojmë, nëse kemi bërë një gabim të fillojë ekzekutimi i programit. Presim pak. Po, në këtë rast, programi është fare i sakt, atëherë fut vlerën e numrit A. Në qoftë të thoshja 5, fut vlerën e numrit B. Dhe në qoftë të thoshja për shembull 4, atëherë numri A barazi me 5 është më i madh se numri B barazi me 4. Atë përsëritet procedura nëse po P, nëse jo ja. Në qoftë se unë këtu them për shembull P e vogël dhe them përsëritje ekzekutimit, dhe vendosim një numër nga e para, fut vlerën e numrit A, them A-ja barazi me 4. Ne vlerën e numrit B, A-ja barazi përsëri me 4, dhe themi numri A është i barabartë me numrin B. Kur unë jap enter, do dalë numri A është i barabartë me numrin B. Atë përsëritet procedura, nëse po P, nëse jo ja. Atëherë përsërisem P nga tastiera, përsëritje ekzekutimit. Them për shembull fut një numër tjetër, minus 35.8, minus 35.8, dhe fut vlerën e numrit B,
fusim vlerën e numrit B, për shembull 44 presje 8. Atëherë numri A është më i vogël se numri B. Dhe kështu ne mund të vazhdojmë të bëjmë përsëritje pa fund derisa të japim J ose një karakter tjetër çfarëdo nga tastiera. Atë përsëritet procedura, në qoftë se P po, në qoftë se J jo. P përsëri, fut vlerën e numrit A. Unë mund të fus për shembull 86.9, përsërit 86.9, numri A është i barabartë me numrin B. Atë përsëritet procedura nëse po P, nëse jo J. Atëherë japi J nga tastiera, programi përfundoi. Pra, në këtë rast, qoftë unë do klikoj dhe një karakter çfarëdo ose enter, një karakter çfarëdo për shembull, ne dalim pikërisht nga programi sepse na ka dalë njoftimi programi përfundoi. Miq të dashur, ky ishte mësimi për sot, besoj se është e qartë. Ky ishte kapërcimi pa kusht, këto ishin strukturat if, else, if, të kombinuara pikërisht me komandën goto. Besoj se kam qenë i qartë në këtë mësim, miru takofshim në mësimet e tjera.